Por çfarë ka ndodhur me qumështin? Pse qytetarët dhe ata që janë persona që kanë lidhje të drejtë për drejtë çdo ditë me qumështin kanë shkuar në këtë ekstreme? Jo larg se para disa ditësh të tjera në Lushnjë, një grupim i madh për tyre fermerëve deri qumështin në rrugë. U lanë rrugët me qumësht, rrotplasmasit do të mbahet mend gjatë që u përshkruan në gjithë rreth rrotullimin e saj nga qumështi. Cila është situata aktualisht sot? Nga informacionet tona rezulton që fermerët e vegjël, ata të cilët kanë 2 ose 3 lopë dhe sillin pranë grumbullusit një sasi, le të themi prej mesatarisht nga 4 deri në 10 litra, kjo mas fermerësh përbën 70% të atyre që sigurojnë qumshin, pra është kjo mas siguron 70% të qumshit që përdorin sot linjat e përpunimit, fabrikat e mëdha. Si po funksionon skema e përfitimit ose rimbursimit që qeveria u kërkoi dhe u dha të drejtë fermerëve, duke fillimisht me vlerën 6% dhe tani së fundmi me një vlerë prej 100 lek për litër të vjetra gjithmonë. Unë do të marr në linjë telefonike Sami Vrapin, i cili është një prodhues qumshti dhe ai do të na shpjegojë konkretisht cila është situata që ai ka sot në fermën e tij, sa sasi qumshti prodhon dhe sa përfiton ai nga ndryshimi i skemës ose përshtatja në interes të fermerit. Punët e stinës në bujësit në rrugë dëgjues janë ndihmuar edhe nga Zoti, se me thënë të drejtë shteti shumë pak po bën për të. Kështu shprehen një grup i madh fermerësh, të cilët përshëndetje Sami. Përshëndetje, si jeni, se i kaloni? Ju flasim live nga Radio Lushnja. Po. Dhe duam të bëjmë disa pyetje lidhur me zhvillimin që ka patur sektori i blegtorisë dhe në mënyrë të veçantë juve që në familjen tuaj trajtoni disa lojë. Sa për keni u lutë? Dhe, unë kam 4 kre lopë. Me sa të arishë, sa që më shmeni për e tyre? Ma lopë të mija fatikishe, marë, se to janë shumë e pjellë. Një mesatare, mos në thuaj vlerë eksakte, një mesatare? Një mesatare, 25 kile që vishë do ditë. Se kam edhe 2 mëshjera, 2 lopë, kuptonë? Të cilat duan dhe ato shërbimin e tyre dhe kanë kostën e tyre. Po. Sami, kjo skema e fundit, që ka ju bërë juve të dilin dhe në protesta për qëtën e qmimit i qumështit, ju pëlqeu propozitimi i qeveris? Jo, kjo është problem fatikisht për shumë fermerë, sepse fermerët janë me pak qumësht, që janë në 20 kilo ose 15 kilo, po se ka shumë fermerë që kanë 2 lopë, dhe ato nuk përfitojnë nga skemë, se ato kërkojnë siguracion për 3 muaj. Nuk ka interes të paguat siguracioni? Nuk kanë interes ato të paguin 3 muaj ushë. Po përse? Po s'kanë interes, sepse ato nuk kanë do të interes me aqë umër sa kanë, se ato sot kanë 15 kile, 10 kile, nese do kënë me pak, pas nese më shumë. Sot për sot qumë që të i merët me 4, 20 për shemë, dhe të do ju dhe vetë marën e të më bangë, nuk du në vetë të aplikën të bëjnë. Pra me një logarit të thjesht, Sami, një fermer që dorëzon 10 ose 15 litra qumësh, pa marrë një mesatare e 10, a i përfiton të 1.000 lek të tjera nga rimbursimi qmimit, ose kompensimi që e pështeti. Po, dhe të e me shtetit kësë situacioni, që e s'ka interes të paguja dhe të siguracion bëhor. Po, për siguracionin, sa është për fermerin siguracioni mujor? Mujore i bime në 4.300.000, me gjithë siguracionin e shëndetësis vetëm bi 400.000 viti, bi gati këtë 35-20.000. Që do të thotë? Që do të thotë, për 3 muje duhet paguj bi 100.000. Bi 100.000? Nuk po, bi 100.000 për 3 muje. Atë le që do marri nga kompensimi, që mimi do të paguj në sigur? Shteti prapë, në rrugë tjerë. Rai nuk është ma mirë hote, o ju mjip një lek në dorë, unë më smerë me këto aktivitetet tjera, me këto e të jakat në për këto zërët e shtetit. O së ma mirë në pëjshesën për ikim hona ta. Pra... Nuk du të dim fare. Ata nuk e shojnë të mundshme që të futën në skemën e sigurimeve? Kemi shumë pak njerës tu, kemi shumë pak fermerë që kanë interes, ato që kanë bi 4-5 kërë, 6 kërë, që binë bi 30-20 kilës.
të mund të kenë pak interes, të kanë pak interes. Po në qoftë se të bëhen 4 fermer bashkë dhe të sigurohet njëri prej tyre dhe të bëjnë një llogari. Je, është e vështirë, kupton, ato më shumë po na fundin kooperativ. Në fakt ju keni shije shumë të hidhur nga kooperativa sepse boll keni vuajtur për atë sistemi. Po pra, ato më po na fundin kooperativ prapra. Dhe sa u kujton kooperativën u dridhet mishi. Ah, ato është ne dom të jetë blirë. Tu shihemi me të që sa mund na japë shteti ose edhe po ta dha shteti pa gati, jo mirë se gati, jo asgjë fare, nuk dum asgjë fare, dishesim edhe nuk dum ta di për të tjerë. Ndërsa 5-6 veta mund të kenë ose 10 veta janë gjatë të një vesh. Që kanë një qikë direktorin të sisi në 4-5. Pra që ti rezistosh të ndryshimeve në ligjë dhe të përballosh kushtet e vënë nga qeveria, do kesh mbi 5 krejo. Po pra, do të kesh mbi 5 krejo. Po tuk e nefë fatë fatikisht kanë pak tokë, nuk i përballojnë, kuptonë se ma kanë toka me qera, nuk i lëvdisë, bërështë toka, pa kënë ato mërë që i plecoj kushtet. Në qovë se qeveria do të në këmgull në këtë mënyrë që ka propozuar, do të qëndroj besnike propozimit të vendimit ka marrë. Qëfar do të ndodhë së mendonë të sami? Po e të jetë vështiti probleme, të kemë probleme prapë, jo të galën protest, po të kemë probleme se të nuk do të sigurohen, nuk do të amarin e të lekje shtetit, do të ajapi, që në lekshin të nuk do ashtu, nuk do të amarin e të djahunë lëshmimin, të kemë probleme shërët të shlupë, sepse ta përfitojnë pakitë, se ato që dhe sigurohen. Nuk e përfitojnë dhjithë ato i qinë lekshë, dhe zbresi qumë që pra dhe higjit stafë, dhe higjit do higjit, po? Që këmorin sot 420 stafë, këtyre dojve nga 420 dojve 350, atëherë ato nuk kanë interes me 350, se ka që para 10 vjetës ka që qmimi, jo sot, diskutosh sot, më shumë bajt lekë, ke fërmeri jonë, duke se është pak fare. Ashtë minimalja. Pra në ashtë pa interes këpësatari. Pra ju mendoni që fermeret do t'i përshtatin ligjit apo do t'i dorë nga mbajtje e bebe? Shumica dhe jo nuk t'i përshtatin ligjit shumica, ka rëzi do t'i dorë, dhe se ligjit t'i përshtatin pakica ato 5, 10-15 veta. Që 15 të fermeret që e pjete, që përbi 30-20 litra dhe ka interes. Sami me... Dhe të tjerët nuk kanë interes, dhe jetë shumis, dhe jetë pakiske që dhe përfitoj. Me intuitën tënde, Sami, dhe aqë sa ti kupton nga ligjet, ose nga mënyrë se si u propozua gjithë shka e tilë, duke par nga gjitha anët këtë problem. Ti si mëndonë, qeveria nuk është aftë për të kuptuar se qëfar ka bërë me ndryshimin e ligjit, apo në basë kësa e fjetë dikush që ka interesa për të shqitur prodhime që vinë nga jashtë? Jo, unë nuk më të tëpë që qeveria nuk është aftë të kuptoj këtë gjë, por nuk e di që do të bëhet që të bëhet me mirë për dje, se unë nuk mund të tëpë që qeveria nuk është aftë ose ka një që përfitoj në këto liret që bëhen. Po unë du që të bëhet diçka tjetë përgjishme që të përfitoj e refermeri, të mund të rikë qmim, si që ka qenë të dërë në këmi bëhen e 420 janë të kënaqër dërë diku me qmim, se sa të bëmë këto lojë e të jashtë, i kanë të nështë edhe kur bëmë me të matërë një gje i dytërum njërzit, prapë nuk përfitum gjo. Se i me kërkojnë siguracionin, po bleke, ka të tiri pjesë e mire këture fërmerët, e kanë të vështire dhe, ta kuftoj. Po, atëre ti e preashtëton se onin që qeveri është e pa aftë dhe ka bërë një ligjë të keqë nga Budala Ligur. Jo se është e pa aftë, që që vërë po ligje nuk e të për interes vetër fërmijë, po fërmijët me pak nuk fitur. Por kjo nuk është në interes fërmijëve, dyja në arsyet ku të qojnë në bërën një ligje... Me pak qumësh pra, janë shumica që janë me pak, janë shumica janë bitë 70%. Po, është e vërtet, pjesa me madhe e atyre që mbajnë sot tregun, 70% e atyre janë nga këto mini fermat e vogle me 2-3 krerë. Nuk përfitojnë do të, sepse nuk majmë dhjetë në qashtë të kretë ose kimi tokë, ja unë vetë s'kam tokë. Unë një këtarë tokë kam majtë do të në qashtë të kretë, kudëve, unë po të blej ushqime, barë dhe tokë, të marë tokë me qëra, unë jam i humur. Nuk e interes? S'ki interes, kjo është e përgjishmja. Si e mendonë që do të marë zhjide kjo punë, si pas të e? Jo, i menë, do të gjeti rrugë mes me këtu, unë nuk mund t'jap do të
të versionin tim se jam një specialist, po duhet të ketë rrugë të mesme këtu që njerëzit mos të vinë tujtët atu me jake. Le ta përfitojnë fermat të mëdha që mund të përfitojnë, edhe populli, domthonë populli do të ai që merr mi zona jonë, se zona jonë zonë bujqësore, elektorale shumica, nuk do të merret shumë me këto gjëra, do çmimin, se fermat edhe ti e ka marrë çmimin shtrejt, fermat të mëdha. Po. 20-30 kreja ka marrë mbi 500 lekë. Dersa popullë e ka marrë 9-4 gjysë. Të mojnë ata kam përfitu. Pse ndodhë kjo? Pa ime në dumë shumë tjetë që popullën qofë se do lëgëritë që në dushqime edhe me 2 lopë, pa ime shumë se 20 litrë që më nuk bisë, sepse lopë gjimë pjellë, që kërë barë se shumë kajtë metë. Eshtë me sezonë kjo punë? Në posumë e dhe vetë, në dumë atë përfitojmë shumë me ligjin e kësa që të mos vetë jetën për banka apo me këto siguracione, nuk e përbëllon popullit do. Sami, për momentin, si për funksionon skema? Si për e dorëzojnë qumështin ata që s'kan nipt? Po, që nuk kanë sigurime? Po, për vetë, po mënon për një letrë, që kanë interes, që kanë bi 6 lu. Po, pjesa tjetër? Po, mënon për letrë. Po, pjesa maga është shumë kjo 70% është që si bëjnë tënë. U bën 3 muaj që ka hyrë në fuqi ligji. Çfarë zgjidhje kanë dhënë këta fermerë të vegjël me 2-3 kare lop? Hiç as i gjallë, këto pesin nga ne, nga pesin nga ato baxhot, nga fabrikat, nga ato grumbullusit presin ata. E presin zgjidhjen nëpërmjet tyre. Po dhe grumbullusi? Po nëpërmjet tyre. Grumbullusi nuk mund të marr një faturë sepse nuk i merr dot AVSH-n. Po as merr mall pa faturë, për fshatarin nuk ka ç'ati bëj, se më ne hotos marr se s'paguaj dot, po edhe fshatari është keq. Në zonën tuaj si është zgjidhur kjo? Si po funksionon? Nuk ka marr rrugë, më ne kshu kamet në pezull. Po të rriqet sasia e qumshit? Qumshit që ndjeni juve. Po të rriqet? Qumshi kamet me çmimin që ka qenë. 40, domthonë ke 47 me 42, 48, 45 ndjehet, 47. Po. Akoma nuk kanë vajt njerëzit i detyrojmë, na detyrojnë ata që të vëmë ne për bëjmë letra gjëna, akoma nuk kanë vajt njerëzit drejtë. Po funksiononi siç ka qenë më parë. Po pra e, paguat e qmim që ka qenë për para, ajo loj situatë vërdojnë. Dërë në të momente. Po presioni në bëjnë e to, presion në bëjnë fabrikët, në bëjnë barë, e to, bachot, gëmullusit, në presion, në është vërteta. Sepse da ta nuk kanë faj, ligje që u bëjnë presion në tyre. Po, për presion për që të bëjnë letrat të tona, sigurime shëkjërore, këta tjetë ku bëjnë letrat, e kam bëjnë ato të vetën. Sami, unë të falenderoj shumë për gjithë opinionin që solë dhe shpresoj që të marrë zgjidhje kjo çështje, do të ngjelemi në kontakt e bashkë. Faleminderit, mund të flasim sa herë duam, meqense pik numrin tim. Shumë faleminderit dhe unë të uroj gjithë të mirat dhe qofsh mirë. Të nderuar dëgjues, ishim me Sami Vrapin, një fermer nga Çerma i cili ngriti shqetësimin e problemit që ai ka lidhur me kam një tjetër telefonat në linjë. Alo, përshëndetje zoti Sula. Alo, përshëndetje. Si kalo, Alia? Jemi në drejtë për drejtë në Radio Lushnjë. Po, ju kuptova dhe për në poni të shpejtë, sepse fermeri të shi nuk e kuptonë. Sepse marja e vendimit nga qeveria nuk është mi fjalë në të nivel që të kohët. Kuptove? Po. Sepse e para është të vesheja e, që ne kemi biznesin tonë të urë, që jemi një pikë grumullim qumshë. To? Që jemi nësitme. Të shi fermeri me të drejtë kërkon 100 leshi nga qeveria. Tove? Po. Por në anë tjetër të shi, unë si biznes që kam tu në qemë që kam pikë në grumullimit qumshit, nuk mund të bëhë kjo, sepse unë kam disa fermerë, nuk kam një fermerë të dy. Jënë në qindra fermerë që jënë me 5-6 litra qumësh. Si që foli edhe i para punësi. Përndaj që është shumë problematikë, sepse e para e që nuk bëhë dhe e sepse duhet të vëshet, për ditë me këto 8 litra, 5 litra e 6 litra. Nuk ka fermerë në lejnë që jënë 30-20 litra qumësh, ose 50 litra, ose 60 litra, ose i kujtal qumësh. Avni, përse për ty është problem që është ja e pajisjes me një faturë? Jo, është në për mu problem, po është për me e një problem. Jo, ti se ke problem për ta dhe faturën me që kuptoj unë, por fermeri nuk përfon, nuk përfiton. Nuk është ajo vajtja, edhe azja
Se banga u po ku ta marrin to këra zhëpëreja, nuk e të dihi. Së komës është vendosur skema, mënyra se si do të rimbursohen? Êshtë pak problem kjo desat të marri formën e duhur, kuptohet edhe njëjetin nuk, kuptohet kërmet nuk, kuptohet, kuptohet. Shmimi i faktikisht ne të da ullim, sepse unë të paguj katë mëgjit. Tu u qëndro, sepse kjo është problemi që keni juve. Katë mëgjitin unë e kam problem, sepse e marrë gjatë dhe e i zërë gjashtë, mi fjallë më dhjetë, mi talë qumësh, unë të paguj 7.000 lek për shumë. Për shumë 56.000 lek një bi, katë mëgjitë përqinë. Të vlerës se qumëshit i do të marrë, po, tashti... A kuptohet, unë jam i dëtruar tashti që ti a ullë fërmjeja që qumëshit, 7 lek për liter, dhe shteti ta kondesoj e të 100 lek litri. Në qofë se një... Po nuk jenë tjetë, tu ishtë gjithë e kyqë i kësot, ka fërmjeja shumë me 5 litre, me 6 litre, me 7 litre. Tu të ndalëpak. Kom fërmjeja me 50 litre, oboj 100 litre. Tu ke qenë se e kjo numër fërmjerësh, që ka në një shashtë... Për qumështi, përbën masën më të madhe të atyre që përdojnë një qumëshin për... Po pra, tu është... Konkretisht, si po operon ti me këta grumbulluset që kanë më pak se 20 litra? Të një qumëshi, një fjallë, është pëgujtë si masasis qumëshin që ka këtove. Pra, nuk ka filluar atë të funksionoj skema e re përpëzurë në mështetë? Jo, akoma nuk ka filluar, akoma nuk ka filluar. A, tërë është... Akoma nuk ka filluar, mas datës ishte 2 prill, do vendosime dhe ne që qa të bërë. Ullët, shtaf, dhekshja, si do... Nga kontaktet më të fundit, avni... Si do bëjnë fabrikët e qumëshit, se ato kanë gjithë peshë në kësore, sepse si do pagujnë ato të vëshën, do pagujnë ato të vëshën. Nga kontaktet që keni, cila është situata me fundit, qëfar diskutime që janë duke bërë? Shi, diskutimi është bërë, urdi tyre ka dalë të shi, në do presim to fabrikët e qumëshit, si do kuperoni ato me pikët e grumbullimit. Qumshit. Dhe pasaj do vendosin që farë do të bëni? I ka grumbullimi qumshit. Po. Avni, unë të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje dhe për të qartësuar disa gjera që ngjenin pa qarta nga telefonatën e zotin Vrapi. Besat ma e rrug. Po, besat do të marë sepse është një problem shumë i madhë për një kategori njërës që prekën drejt për zdrejtje dhe shtresa me varfër që i kanë syt dhe të ardhët vetëm nga baktia që i kanë shtëpi. Unë të falenderoj të urroj të mirat dhe një zgjidhje sa më shpejt problemit. Të ndëruar dhe gjithë ishim në linjë telefonike me Avni Sulën, një grumbullues në qermën e Sipër, me cili ngriti shqetësimet e tij nga halkat më të rëndësishme, atë të lidhjes me fermerit dhe përpunuesit. Do të ndjekim pak publicitet dhe të rikthehemi sërish bashkë me mua Shkëlqim Gulbashin live. Ky emision mësohet nga Doni Fruits.